qelluar në shenjë. Si njeri e kam falur, si politikane nuk mund mos them dy fjalë. Pse kjo e gërsi? Pse edhe në vendin ku duhet të mbretëroj dialogu dhe arsyeja dhe jo instikti primitiv, thirret në ndim dhuna e verbër? Nuk kemi as mundësi, as kohë sot të shtjellojmë të gjitha arsyet. Po ju them vetëm njërën nga ato. Atë që ka të bëjë me sado prozaike që të duhet, rolin balancues dhe ekuilibrues të pushtetit gjyqësor. Ka ndodhur pikrisht këtu, ku prokurorët e përgjithshëm të këtij vendi shiheshin si vartës, trajtoheshin si kundërshtar dhe luftoheshin si armiq. Ndodhte kjo kur njerëzit e gjyqësorit merrin urdhra dhe silleshin si despot të pavarur nga ligji, me përgjegjësi vetëm ndaj një grushti njerëzish të politikës, tek të cilët ata nuk kishin tagër as të shihnin, as të trokisnin dhe mos o Zot, as të çonin ndërmend se mund t'i hetonin. Pas shumë përpjekjes, mes shumë dilemash e vështirësish, mes besimit dhe zhgënjimit, trazirave dhe shpresës, mund themi se sot askush në sallonin e zhurmshëm të politikës nuk ka imunitet, nuk ka amnisti, nuk ka bunker ta shpëtoi nga e shkuara dhe shkuarja me hir a me pa hir në përballjen me drejtësinë sa herë që ajo e konsideron të nevojshme. Ka tashmë një perceptim të publikut për thellësinë dhe shtrirjen e metastazave të korrupsionit në shoqëri. Ka dhe një konsensus të gjerë të shoqërisë që e sheh luftën kundër korrupsionit si një nga sfidat më serioze me cilat përballet e sotmja jon e përbashkët. Presidenti Biden e ka konsideruar korrupsionin, madje edhe në vendet aleate të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përfshirë edhe Shqipërinë, si një kërcënim për sigurinë kombëtare të vetë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe kështu është. Korrupsioni është një plagë e pa adresuar për shërim përfundimtar, sepse ai është i pambarimt, si vida e Arkimedit, po që në të kundërt nga ajo, nuk ngre lart ujin, por rrëzon poshtë vetë të ardhmen tonë. Gjirastin të falenderoj organet e reja të drejtësisë, që dal nga dal, të sigurt dhe në mënyrë progresive, aty këtu ndoshta jo gjithmonë në ritmin e dur, por gjithsesi në kaun e dur, kanë mundur të lëvizin ujrat e ndënjura nga tradita e pandëshkueshmërisë. Kush më shpejt e kush më vonë, e gjithë kjo horde së keqes, laramane ose pa ngjyrë, do të kalojë si në derën e shëmpjetrit për treguar xhepat apo bankat ku kanë fshehur paratë e vjedhura offshore apo onshore. Dëshkimi në vetvete nuk është synimi i parë dhe as qëllimi i fundit, por gjithsesi besoj se ndëshkimi i të korruptuarve është një shërbim që publiku pret dhe meriton të marrë. Ka tashmë një raport të përcaktuar midis dyshimit të arsyeshëm për fajësi dhe vërtetimit të tij për tej çdo dyshimi të arsyeshëm nga gjykata. Ka edhe një hierarki të qartë mes akuzës publike dhe të drejtës së individit për të prezumuar i pafajshëm. Askush nuk besoj se mendon ndryshe nga latinët që preferonin më mirë 99 fajtor të mbetur jashtë se sa një të pafajshëm të pamundur të dënuar gabimisht. Të nderuar miq, Kuvendi i Shqipërisë ka krijuar komisionin e posaçëm për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Synimet e cilit shkojnë që nga nevoja për të garantuar pakthyeshmërinë e reformave, e deri te identifikimi se çfarë mund të bëj edhe më mirë Kuvendi për të asistuar institucionet e reja dhe kursesi për të ndërhyrë në punët e tyre. Në këtë kontekst ne jemi të vetëdijshëm se kjo është pjesë e filozofisë politike që na udhëheq në Kuvend, se asnjë sakrificë nuk është e tepërt, asnjë akt nuk do të lihet mangut për të garantuar drejtësi të standardit më të mirë evropian për qytetarin shqiptar si një nga shtigjet e duar drejt integrimit evropian të vendit. Dhe i gjej rastin të përgëzoj edhe drejtuesit e institucioneve, të cilët pavarësisht edhe sulmeve ndonjëherë apo akuzave që synojnë të devijojnë drejtësinë, qëndrojnë dhe bëjnë punën e tyre pas një ndikim politik. Punën e komisioneve të posaçme janë dy të tillë në proces, e konsiderojmë si një vlerë të shtuar, një lloj si dhe të komisioneve të përhershme të Kuvendit apo Këshillit Kombëtar të Integrimit, për mbështetjen dhe avancimin e proceseve integruese, reformave të mirëqeverisjes, të sundimit ligjis dhe të luftës kundër korrupsionit, që janë detyra për të transformuar vendin dhe jo vetëm detyra shtëpie për procesin e integrimit në Bashkimin Evropian.
Para ndalimin e korrupsionit po e bëjmë gjithashtu pjesë integrale të procesit legislativ, ku vendi do të fillojë së shpejti aplikimin e metodologjisë të kontrollit post-legislativ dhe metodologjinë për vlerësimin parandalues për korrupsionin në procesin legislativ. Aplikimi i këtyre praktikave jo vetëm do të kontribuojë për modernizimin e procesit legislativ dhe rritjen e efekteve pozitive të tij në jetën e vendit, por dhe do të pajisë ligjvënësit me më shumë njohje, mundësi dhe instrumenta për parandalimin dhe luftën kundër korrupsionit. Ky është një mision që edhe nësi i njihen me emër e mbi emër misionarët e parë, ka nevojë për aleancën me një seri të gjatë aktorësh dhe faktorësh politik dhe publik për një rreshtim të mençur e të sigurt në të njëjtin front edhe të zërave të ndryshëm, duke përfshirë edhe shoqërinë civile. Si kryetare e Kuvendit të Shqipërisë, kam premtuar dhe do të jem e përkushtuar në rritjen e mbështetjes politike e parlamentare për institucionet e pavarura dhe të kontributit të tyre të paçmuar në luftën kundër korrupsionit dhe pandëshkueshmërisë. Ndërhyrjet e strukturave parlamentare apo ekzekutive në veprimtarinë e institucionet pavarura, sidomos institucionet drejtësisë, janë halle të mbartura nga e shkuar dhe nga tradita dhe do të shmangen rast pas rasti dhe në çdo rast kurdo që të tentojnë të shfaqen. Mbështetja nga partnerët ndërkombëtar e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës është e lutur, e vlefshme dhe një garanci suksesi për nesër. Jam përpjekur të tërheq në këtë rrjedh të pakthyeshme veprimesh opozitën e vendit. Kam gjetur mirëkuptim në këtë lloj diplomacie lokale parlamentare. Në parim askush, edhe nga opozita, nuk është kundër. Por fatkeqësisht, agjenda politike dhe strategjia e gabuar politike e ca të paktëve nuk e ka rreshtuar në krahun e dur, por e ka vënë në krahun e gabuar dhe përball e kundër këtyre përpjekjeve. Do ta mbaj ca kohë në zyrë atë kornizën e xhamt me brenda copën e drujt që u hodh egërsisht kundër meje dhe kundër të kuvendit të Shqipërisë. Pastaj do e marr në shtëpi, ta kem si një kujtim të keq apo si një mësim të mirë, që dëshmon se dhuna është kurdoherë e dënueshme në çdo formë që ajo shfaqet, edhe me forcën e kartonit, edhe me brutalitetin e zjarrit që u shfaq ditët e fundit në kuvend. Beteja e karrikeve në emër të karrikes së pushtetit është vetëm një nga shfaqjet e shëmtuara të dhunës që duhet patjetër të tejkalohen. Në përfundim, më lejoni të përgëzoj organizatorët e këtij forumi, zotin Preçi dhe gjithë të tjerët për përpjekjet e vazhdueshme, sidomos gjatë këtyre dekadave të fundit, sa për ndërgjegjësimin e publikut, edhe për mobilizimin e shoqërisë civile, për të rritur pjesëmarrjen e qytetare në qeverisje, për të forcuar kontrollin mbi të zgjedhurit dhe funksionarët publik të gjitha niveleve. Nuk mund të humbas rastin të shpreh gjithashtu mirënjohjen time të thellë për ndihmën e çmuar të partnerëve të miqve tan, vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Mbretërisë Bashkuar për mbështetjen e shoqërisë civile dhe kuvendit. Pjesëmarrja në këtë forum rajonal e përfaqësuesve të rrjetit Southeast Leadership for Integrity, SELDI, dhe të agjencive antikorrupsion nga vendet e Ballkanit Perëndimor është një tjetër dëshmi se sfidat për forcimin e shtetit së drejtës dhe ndërtimin e besimit qytetarëve ndaj institucioneve demokratike nuk janë të veçanta, por të përbashkëta. Ju faleminderit. Faleminderit zonja Spiropali. Ekselenci ambasador Gonzato, the floor is yours. Thank you, Mr. Preçi, and dear Madam Speaker.